Qërshia, qërshia, si buzët e mia. Sa rini të shpia, hajde bleni qërshia. Gjitha vite që ka vllai juaj në kurrez, nuk kom pa i herë në jetën time reklam qërshie. Pas sot po e shohim, ka shku kile qërshis 30.000 lek. O njerëz, ç'jeni duke bërë me 30.000 lek, marrni një shok me vete, shton dhe ai 30.000 lek, marrni gram vllai, e shty natën rehat, që më duhet mu i kile qërshi, i kile qërshi unë i çaj për 5 minuta, e në farat ja haj, i rujmë në bishtat, se jena me veshka, do të me rujt bishtat, mos i huthi bishtat tërë. Po që bëhet qu me këto kokrat e qërshisë, që jeni të shit kokainet, mallin të shit, po që bëhet qu e zaj, po leni në të shkretët të të ham në i fruta, në i perime, domotja ka shku me të 2000 ca mi lek. Po qa boni kështu e për na leni në të shkretët ta mund të ham një gjore. Po pse e veç shalqi të hanë, shalqini me të fut me e keni ju. E hapë ty duket bukur, sa e qapë të qinim gjysë del raz bren. Me të fut me gjitha i kena në Shqipnine. Ikni e maskaret poshtë, nuk du mas i gjo, as qërshi si gjo. Gure të hajmë, ose bar, si që thoshte Enveri. Enver!